Qëllimi I sotëm ishte mbledhja e të gjitha zonjave, aktualisht të identifikuar, por edhe promovimi I dhe përcjellja e mesazhit për më shumë gra që të na bashkohen Parti Socialiste. Është një riorganizim që vjen në fakt pas një periudhe gjatë që struktura për së Shkodrës ka patur problemet e saja. Sa është reflektuar ndoshta kjo gjë? Për sa I përket reorganizimit edhe problematikave në të kaluarën, lidhur me këtë strukturë në veçanti, ne po të shohim të dhënat, sigurisht të lexojmë vetëm shifrat, por edhe interpretimet, salla sot e tregoi më së miri që gra socialiste kemi shumë më shumë se sa që kemi në databazë, ama është shumë e rëndësishme që sipas kalendarit ne të vazhdojmë me antarësimet e grave. Në fund fundit qëllimi është I njëjtë, rritja në përfaqësisë tyre brenda partive. Është një tezë motorësh për fushatën e zgjedhjeve të mundshme vendore të dieshme për Shkodrën, duke angazhuar gratë në këtë rast? Kjo datë dhe takimi sotëm dhe ristrukturimi është përcaktuar që në qeshor dhe është krejtësisht jo e lidhur me zgjedhjet lokale, është një proces reorganizimi në cilën këtë herë ishim për gratë, folëm edhe për burimet njerëzore, ndërkohë që një takim të radhës do diskutojmë rininë edhe funksionet e tjera brenda partisë. Gjithsesi si drejtuese politike, do bëhet një vani për zgjedhjet në qenë se pritet që t'jenë vitin tjetër për shumë gjasa? Pritet me shumë gjasa. Do presim që presidenti të flasë dhe t'japë verdiktin e ti dhe sapo presidenti të prononcohet, e dyta mas presidentit për Shkodrën dhe prononcohet në donë. Shemë që Partia Socialiste ka si strategji të sajnë më shumë gra në postet drejtuese, paktën se e përket Shkodrës, janë në mazhorancë, është kjo një lloj strategjie për të sheshuar ndoshta ato konfliktet e së shkuarës, apo kanë patur performancë më të mirë në gjykimin tuaj? Faktikisht, në gjykimin tim, po edhe në gjykimin e qytetit, grave çdo herë që I është dhënë një hapësinë në drejtim, qoftë kjo në qeverisje qendrore, qoftë në nivel lokal, qoftë partiak, qoftë administrat, e kanë vërtetuar me punën dhe përkushtimin e tyre që jo vetëm që e meritojnë këtë detyrë, por akoma më shumë nëna në borx me gratë. Ju e thoni që ne kemi gra në drejtim dhe është e vërtetë. Në Shkodër veçanërisht, po ta shohim nga ana sasiore kuotave jemi shumë mirë, por nga ana cilësore prap mendoj që më shumë gra do të ishte akoma më mirë në rritjen edhe të performancës së institucioneve, po pse jo, edhe në rritjen e kontributit në parti. Çfarë kërkuan sot në gjendjen sot në gra? Tashi ju do ta besoni ose jo, por grat na kërkojnë vetëm që të vazhdojmë aktivisht të takohemi për të dëgjuar problematikat e tyre, për t'i përcjellur ato në instancat e duhura, por njëkohësisht erdhen me thënë që ndihen edhe të vlerësuara nga Partia Socialiste. Kur thoni problematikat, cilat janë problematikat që kanë krahat socialistët Shkodrës, që ndoshta kërkojnë të reflektohet dhe të vjetohet? Ristrukturimi, që është një proces që është duke ndjekur, dhe përveç këti, në takim nuk doli asgjë tjetër shqetësim që gratë kenë, për kundër asgjë, sepse nuk mund kemi shqetësima, por problematika në një moment ku jemi në bashki të rënditura më lartë përsa I përket përfaqësisë gjinore. Personalisht, mendoj që akoma më shumë duhet bëjmë, po nga gratë, mesazhet janë tepër pozitive.